Në mjadhe pamit me dronë për para bashkisë së Tiranës, është numër shumë... Jemi dhe pamit edhe për drejta me dronë pak ekskluzive, si gjithë mori për televizion. Është mi madhë nga protestat që organizonë në Belin Këllici gjdo javë, por nuk është një numër që të thuar se kemi të bëj me diçka jashtëzakonshme. Pra edhe njëherë, besoj analistët do kenë mundësi të shprehen duke filluar nga sot në mbrëmje edhe nesër, se cila ishte strategjia opozitës për të bërë diçka që zakonisht është pjesë televizjeve, le themi, kaotike që bëjnë shtresat caktuara në Europë, por nuk janë lëvizje politike, pra në asnjë vend të Europës nuk shikon parti politike që shkojnë në godasin institucionet, sepse duhet ta them 100 herë Arber se ta marri veshë, ndoshta na dëgjon dhe ndonjë nga opozita. Por e opozita është pjesë e institucionit, s'ka si godet për shumë në bashkinë e Tiranës, këshillë bashkiak është një përbërë me opozitarë. Po, djezë një këtë në presë, kemi dhe hedhjen e gazit lëcjelës në këto momente në ambjentet para bashkisë së krye qytetit. Ndërkohë jemi e pamjet me dronë, është bëshatisu po thuaj se gjithë bulevardi, ka pak mbështetës të opozitës.